Në Selin e Bashkimit Evropian në Bruxelles u konfirmua dhe zyrtarisht se në fund të kësaj jave, Prishtinën dhe Beogradin, do e viziton një delegacioni kryesuar nga përfaqësuesi i veçantë i BE-s për dialog, Miroslav Lajçak. EU Special Representative Miroslav Lajçak will travel to the region. Unë mund të konfirmoj se përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak, do të udhëtojë në rajon këtë javë. Kjo është në përpjekjet e tyre të vazhdueshme për të çuar përpara që dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe në emër të përfaqësuesit të lartë Borrell. Kështu përfaqësuesi i veçantë do të vizitojë Kosovën dhe Serbinë këtë premte. Ai do të takohet me kryeministrin Kurti dhe më pas në Beograd me presidentin Vučić për të diskutuar hapat e ardhshëm në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për këtë vizit, përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian do të shoqërohet nga këshilltarët kryesor për politikën e jashtme të presidentit francez, kancelarit gjerman, kryeministres italiane, si dhe zëvendës së ndim sekretarit amerikan Gabriel Escobar. Kjo vizit po zhvillohet në kuadër të vizitave të numërta që janë bërë kohëve të fundit në rajon e që kanë për qëllim krijimin e kushteve për organizimin e raundit të ri të dialogut në nivelin më të lartë politik. Ndonëse akoma nuk ka datë caktuar për takimin e radhës e liderve, zyrtarët e Bruxellit konfirmojnë se vazhdojnë me qëllimin që një takim i tillë të zhvillohet gjatë këtij muaji. Ndërkohë është hera e parë që pjesë e delegacionit që do vizitoj Prishtinën dhe Beogradin, do i bashkangjitet edhe një diplomat nga Italia.